25 vite më parë, presidenti i vendit në atë kohë Recep Mejdani firmosi kushtetutën e parë të Shqipërisë pluraliste, e cila u miratua në referendumin e 21 tetorit të vitit 1998, por rruga deri në hartimin e kushtetutës së re shqiptare ishte e dhimbshme dhe e vështirë. Për të kujtuar këtë datë rëndësishme për shtetin ligjor, në sallën e seancave plenare në Kuvend, u mbajt ceremonia për kujtimin e 25 viteve kushtetut me pjesëmarrjen e presidentit të Republikës dhe personaliteteve të larta shtetërore nga vendi dhe vendet mike. Presidenti Bega i tha se sfida e sistemit gjyqësor sot është përballja me një numër të lartë dosjesh, teksa shtoi se vendi ka bërë hapa të dukshëm sa i takon reformës në drejtësi. Parësisë arritjeve, sot sistemi drejtësisë po përballet me një sfidë të madhe për shkak të numrit të madh të çështeve që gjykatat kanë në shqyrtim. Të gjithë së bashku duhet të mendojmë zgjidhje sa më të shpejta dhe efektive. Synimi kryesor mbetet që drejtësia të afrohet pranë qytetarëve me eficiencë, barazi para ligjit, transparencë dhe garanci në respektimin e të drejtave të tyre themelore. Gjatë fjalës së saj, kryeparlamentarja Nikola solli në vëmendje rëndësinë e zbatimit të kushtetutës. Kuvendi nuk duhet lejoj dhe nuk do të lejoj që të zgjedhurit të imponojnë vullnetin e tyre mbim vullnetin e popullit dhe të zgjedhurve. Para një dekade ne u ndeshëm me vështirësi që buronin nga një sistem korruptiv drejtësie, i cili jo vetëm nuk bënte drejtësi, por ishte shndruar në një gjyle të rëndë që pengonte seriozisht zhvillimin dhe progresin e vendit. Kuvendi miratoi unanimisht ndryshimet kushtetuese që hapën rrugë reformës në drejtësi. Dhe gjatë saj dekade ka mbështetur e po mbështet fuqimisht realizimin e reformës në drejtësi. Në sallën e kuvendit u vure mungesa e deputetëve të opozitës. Kreu i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, në një letër drejtuar Nikolës, kishte refuzuar pjesëmarrjen. Bardhi akuzon kryeparlamentaren për dhunim të kushtetutës. Ai shkruan në një letër se përpara organizimit të festave mbi kushtetutën, do të ishte më e përshtatshme që Nikola të tregonte shembullin e respektit ndaj kushtetutës së vendit.